Në historinë moderne, pak organizata kanë frymëzuar aq shumë frikë, mister dhe respekt sa Komiteti për Sigurinë e Shtetit, i njohur më mirë si KGB. Për dekada me radhë, kjo strukturë veproi në heshtje, pa flamur dhe pa uniform të dukshme, duke ndikuar ngjarje që ndryshuan fatin e kombeve. Ndryshe nga ushtrit, KGB nuk pushtonte territore, ajo pushtonte mendje. KGB u krijua zyrtarisht në vitin 1954, por rrënjët e saj shkojnë shumë më herët në shërbimet sekrete të revolucionit bolshevik. Që në fillim, misioni ishte i qartë, mbrojtja e shtetit sovjetik, jo vetëm nga armiqtë e jashtëm, por sidomos nga kërcënimet e brendshme. Ky dyzim e bëri KGB në një instrument unik pushteti. Ndryshe nga shërbimet perëndimore, KGB nuk ishte thjesht agjenci inteligjence, ajo ishte pjesë e strukturës së shtetit. Raportonte direkt te udhëheqja më e lartë politike. Vendimet e saj kishin pasoja të menjëhershme dhe operacionet e saj shpesh nuk ekzistonin në asnjë dokument publik. Një nga parimet themelore të KGB-s ishte kontrolli total i informacionit, çfarë dihej, çfarë nuk dihej dhe çfarë duhej të besohej. Propaganda nuk ishte thjesht mjet, ishte armë, dhe çdo operacion i fshehtë kishte gjithmonë dy plane, veprimin real dhe narrativën publike. Operacionet e para të mëdha të KGB-s u fokusuan në infiltrimin e institucioneve perëndimore, ambasada, universitete, media, organizata kulturore. Agjentët nuk dukeshin si spion, ata ishin student, gazetar, përkthyes, akademik. Objektivi nuk ishte vetëm mbledhja e informacionit, por ndikimi afatgjatë. Një nga operacionet më të sofistikuara ishte infiltrimi i projekteve shkencore dhe teknologjike. KGB arriti të dëpërtojë në programet bërthamore të perëndimit, duke shkortuar ndjeshëm kohën e zhvillimit të armëve sovjetike. Këto operacione nuk ishin spektakolare, ishin të qeta, dhe pikërisht për këtë ishin të suksesshme. Por KGB nuk vepronte vetëm jashtë. Brenda Bashkimit Sovjetik, ajo krijoi një rrjet masiv survejimi. Askush nuk ishte plotësisht i sigurt. Shkrimtar, shkencëtar, oficer ushtarak, të gjithë mund të ishin objekt vëzhgimi. Frika nuk ishte efekt ansor, ishte pjesë e strategjisë. Një nga operacionet më pak të njohura ishte përdorimi i dezinformimit në shkallë globale. KGB krijonte histori të rreme, dokumente të fabrikuara dhe i shpërndante përmes mediave ndërkombëtare. Qëllimi nuk ishte gjithmonë të binte, por të ngatëronte, të krijonte dyshim, të dobësonte besimin në institucionet perëndimore. Operacionet e quajtura aktive ishin zemra e kësaj strategjie. Ato përfshinin manipulim politik, mbështetje të fshehtë për lëvizje radikale dhe nxitje të konflikteve të brendshme në shtete rivale. KGB nuk krijonte gjithmonë probleme nga zero. Ajo i shfrytëzonte ato që tashmë ekzistonin. Në Evropë, KGB ndërtoi rrjete agjentësh që vepronin për dekada pa u zbuluar. Disa prej tyre jetuan jetë të zakonshme, krijuan familje dhe karriera, ndërsa në të njëjtën kohë raportonin rregullisht në Moskë. Këta nuk ishin operativ të përkohshëm, ishin investime afatgjata. Një aspekt tjetër i operacioneve të fshehta ishte eliminimi i kundërshtarëve. KGB kishte një njësi të specializuar për operacionet e jashtme që përfshinte neutralizimin e individëve të konsideruar kërcënim për shtetin sovjetik. Këto operacione kryeshin me metoda që minimizonin gjurmët dhe shpesh maskoheshin si aksidente apo shkaqe natyrore. Rasti i disidentëve jashtë vendit është veçanërisht domethënës. Mesazhi ishte i qartë. Largimi nga Bashkimi Sovjetik nuk garantonte siguri. KGB kishte durim, mund të priste vite, madje dekada. Gjatë luftës së ftohtë, KGB ishte në një garë të vazhdueshme me CIA-n dhe shërbimet e tjera perëndimore, por ndryshe nga kundërshtarët e saj, ajo operonte në një sistem ku morali dhe ligji ishin fleksibël. Rezultati ishte efikasitet brutal. Në fund të viteve 80, me rënjen e Bashkimit Sovjetik, shumë besuan se KGB do të zhdukej, por arkivat tregojnë një histori tjetër. Struktura u shpërbë formalisht, por rrjetet, njerëzit dhe metodat mbetën. Ato u adaptuan, ashtu si institucioni që i krijoi.
Në vitet më intensive të luftës së ftohtë, KGB kuptoi se informacioni i vërtet nuk ishte gjithmonë arma më e fortë. Shpesh, arma më efektive ishte informacioni i rrem, i shpërndar në mënyrë të besueshme. Kështu lindën operacionet e gjerë të dezinformimit, të njohura brenda strukturës si masa aktive. Këto operacione nuk synonin të bindnin botën për një të vërtet të vetme, por të krijonin konfuzion të vazhdueshëm. KGB investoi burime të mëdha në krijimin e narrativave alternative, dokumente të falsifikuara, letra anonime, raporte të fabrikuara dhe histori të përhapura përmes gazetave ndërkombëtare. Shpesh, burimi nuk identifikohej kurrë. Qëllimi ishte që dyshimi të bëhej normë. Kur publiku nuk di çfarë të besojë, ai bëhet i manipulueshëm. Një nga fushat kryesore të këtij aktiviteti ishte politika e brendshme e vendeve perëndimore. KGB nuk përpiqej gjithmonë të promovonte drejt për drejt interesat sovjetike. Ajo shpesh mjaftohej të thellonte përçarjet ekzistuese. Çdo konflikt shoqëror, çdo tension racor, çdo krizë politike ishte një mundësi. Agjentët dhe kontaktet lokale ndihmonin në përhapjen e mesazheve që dobësonin besimin në institucione. Media ishte një objektiv kyç. Gazetarë të painformuar, por edhe të vetëdijshëm, përdoreshin për të përhapur histori që dukej se vinin nga burime të pavarura. KGB nuk kontrollonte domosdoshmërisht përmbajtjen përfundimtare. Mjaftonte të fuste farën e dyshimit. Pjesën tjetër e bënte vetë shoqëria. Një tjetër aspekt i rëndësishëm ishte infiltrimi drejt për drejt politik. Në disa vende, KGB arriti të krijojë lidhje afatgjata me figura politike në rritje. Këto lidhje nuk ishin gjithmonë ideologjike, shpesh ishin personale, financiare ose oportuniste. Informacioni i mbledhur shërbente për shantazh, ndikim ose parandalim vendimesh të padëshiruara. Operacionet jashtë Bashkimit Sovjetik kërkonin durim ekstrem. Agjentët ilegal jetonin për vite të tëra nën identitete të rreme. Ata krijonin biografi të besueshme, studionin gjuhën, zakonet dhe kulturën lokale. Nuk ishin të lejuara gabime. Një detaj i vogël mund të shkatronte një investim 10 vjeçar. Këta agjent nuk ishin gjithmonë aktiv. Shpesh ata qëndronin në pritje. Jetonin jetë normale, duke pritur momentin kur informacioni i tyre do të bëhej i vlefshëm. Kjo strategji e pritjes ishte një nga avantazhet kryesore të KGB-s. Ajo mendonte në dekada, jo në mandate politike. Në disa raste, operacionet e fsheshta përfshinin mbështetje indirekte për grupe ose lëvizje që destabilizonin rajonet strategjike. Mbështetja nuk ishte gjithmonë e dukshme. Ajo vinte në formën e këshillave, trajnimeve ose logjistikës së fshehtë. Qëllimi ishte të dobësohej kundërshtari, pa përfshirje të drejtë për drejtë. KGB ishte gjithashtu e përfshirë në operacione kundër emigrantëve politik. Disident që kishin hikur në perëndim shpesh mbeteshin në nënvëzhgim. Jo të gjithë eliminoheshin, shumë thjesht monitoroheshin. Disa komprometoheshin publikisht, të tjerë izoloheshin përmes presionit psikologjik. Frika ishte mjet kontrolli, edhe në mërgim. Një element kyç i suksesit të KGB-s ishte mungesa e transparencës së plotë, edhe brenda vetë strukturës. Shpesh, operativat nuk e dinin të gjithë planin. Ata kryenin vetëm detyrën e tyre të vogël. Kjo e bënte organizatën më rezistente ndaj zbulimeve dhe dezertimeve. Në fund të viteve 80, sistemi sovjetik filloi të shembej, por kjo nuk do të thoshte se KGB-ja ishte e papërgatitur. Përkundrazi, dokumentet tregojnë se shumë struktura filluan të ripozicionohen. Kontaktet u ruajtën, informacione u arkivuan, rrjete u adaptuan për realitetin e ri. Shpërbërja zyrtare e KGB-s në vitin 1991 ishte fund formal, jo fund funksional. Shumë nga metodat, njerëzit dhe përvoja u transferuan në struktura të reja. Emrat ndryshuan, qasja mbeti e njëjtë. Inteligjenca, dezinformimi dhe ndikimi vazhduan të jenë mjete kyçe të pushtetit. Trashëgimia e KGB-s nuk matet vetëm me operacionet e saj të suksesshme.
Ajo matet me ndikimin e saj afatgjatë në mënyrën se si shtetet mendojnë për sigurinë, informacionin dhe kontrollin. Shumë nga teknikat e përdorura sot kanë rrënjë në praktikat e zhvilluara gjatë asaj periudhe. Në fund, historia e KGB-s nuk është thjesht histori e një shërbimi sekret. Është histori e një mënyre të menduarit, një filozofi pushteti që beson se kontrolli i informacionit është kontrolli i realitetit. Dhe kjo filozofi nuk u zhduk me fundin e luftës së ftohtë. Ajo thjesht u bë më e sofistikuar.